Përshëndetje kemi më shtat më një video tjetër. Unë jam Loti, përshëndit më shtat në Loti Vlogs. Para se më vazhdojmë me video, do shta me kallëzu për një garë që është bo filmora, ku nëse jeni një youtuber, mundi me fitu një aparat tepër të mirë për me fillu me bo video me kualitet sa më të madh. Për me hi ngarë ju doni që doni me bo, është vishkon klikoni linkin e parë në description, edhe mundi me hi për me fitu garën. Edhe nëse fitoni garën, ata ju çojnë direkt me post kudo që jeni në botë. Aparate dhe më një fillu me bo video me kualitet më të mirë. Ashtu kjo video është sponsorizume nga Filmora. Thank you so much Wondershare and Filmora for sponsoring this video. Përgojme për editim për Filmora në shumë shumë kualitate. Ju mundi me editu video pa probleme, ka me layers dhe më thonë mundi me quf e foto e video, ka layers për zona, mundi me ndreq këtë kualitetin që shpëdone me pas, mundi me ndreq në gjyrat, mundi me marrë po ashtu, do shta me të harrova me thonë që mundi me marrë free, dhe më thonë mundi me marrë free me provu programin, po është linkin e dytë në description. Edhe jam të e bo një giveaway, që nëse jam të e bo një giveaway për me dhonë një code për Filmorën full edition, do më thonë kit features i ka me efekte, kit i ka kit qëse se këto mund është me blia edhe shtes, po kjo kit i ka për lifetime, për gjithmonë. Edhe rrini edhe i fund videos për mi pa që janë regullat për mi hin këtë giveaway. Për me nga mund është me ndrejqë zonin mirë, kualitetin e zonit, mund është me ndrejqën kualitetin e videos, ka shumë tepër shumë efekte, plus ka edhe tani dhe storyn e vetë dyqanin që mund është me marrë efekte shtes. Mund është me shtjela transitions që të bojnë videon shumë profesional. Adhe këtu janë shumë të leta mi përdor, veç e klikon edhe shtenë aty në video. Heq pa kërgjo skia, ski frames, skia skërgjo që mund është me brengosën. Është shumë e letë me përdor. Adhe ja kësha sugjeru shumë juve që përdojnë me a fillu me kryu video. Tani për eksporti ka kualitetet matë modhe që mund është me kryu dhe në 4K. Adhe kita i ka kejt me efekte, me zo, mund është me prej video në qitë në dy andë. Kita i ka që mund është për mja fillu nëse zdini me editu në programe tjera që më profesionale. Kështë që pa unë për shumë ko, shkujmë të video. Edhe sot këna me bo një video që është pak ma normal se zda tjerat. Sot qështë e easy ke, që një orën. Sot këna me bo e qëpërshini i kumë ndru orën. Orën e kumë ndru e edhe i kumë ndu një farvorës të më duhet me lidhë flokët. Edhe sot këna me bu challenge, not my arms challenge. Dhe më thonë, sësën krat e mi. Kjo është krat e lisës. Për masë mëni. Nuk mëni me pose, unë jam një farë gjigondi e tani edhe e mlej pak lisën. Edhe lisa mund me bu qka dënë. Ta është do më thonë këna me bu dosa. Këna me bu dosa në fshyrimi qysh po hitë, apo mujna me bu dosa. Kështë që, fillojmë. Okej, challenge i parë është do t'i hojmë disa drithra, disa cornflakesa, kështu që fillojmë. Mas pari, njëri normal e qatë cornflakes dhe mas pari. Po nëse si njëri normal i qatë qumshti. Ama mas jo njëmë njëri normal. Qajo, qashtu. Ajde, me kujdes. Ka dal, me kujdes. Me kujdes. Adhe pak. Me kujdes. Ta thanë kej qashtu. Për na qonë shpe mirësht. Mirë, qashtu. Një taste test të këshyre e në telmu me ajo. Me kalamot shkon, kryshe mirë. Shkojmë dasht me qumshtin. Okej, kjo është qumshtin. Kjo është pak fetko. A da pak njath, a da pak njath. Hajde. A ma do t'a pi pak, me s'pori? Ato i dhe t'lije, shnosh. Ajde se përdojmë me pi pak s'pak. Ej. Kao? Se pita heqë. Ah, very nice. Easy. Na më bashkan gjitë, a? Që të speshef, që qatë, atë pak. Oh, easy, na preke, më preke easy. Ani, bol. Oh, ej. Ajde, lunga parë, këshimi. Se bashkë e mund t'u di shka, ajde. Qaj, a? Hej. Jo, se kam gojnë që ta. Kajtë më shku rullu. A, fajnë delë. Mhm.
Ej, pak, a dhe në qumësht është mira për flokë për të kaldet, ej. A dhe për fëtyr është e mirë qumësht, se ka kalcium. E disa kalori. Nga më me më fërë. Në bëmë. Pak shvjet të prove, a. O, më ka knatë. Okej, okay, tashti, me sporti përhojmë një qikullod. E tani, kina mi do dhëmë, se kina mëra me flej. Me sporti duhet me si qikullodin, që ashtu. Mm-hmm. Si të më ishë shkon mirë. Si të mëna. A me e mune qili me gujt. A, ani, bo se u lagë. Ajë se së përna duhet qikulloda. E ta është, kena me lëdhëmët. Yej, hajde. A dhënë që njëri duhet të pak të ndryarë në ditë me lëdhëmët? Kena të ushur. Ute, ka lëdhëmët të nuk o kërgjohë më stalinë. Ize, ti lojë aty dhëmët. Mosë ti zbardhë dhëmët të mëninë. Të losu me ko, hajde. Qa aty, ja që love, bra, aaa, mirësht. Hajde. Më ke t'ja huqe. Oja, kajtë, a t'ashtë. A din që ka ladon t'ishtë një njërë? Edhe për fëtyrë, a, si lotion, nice. Edhe për flokë. O më bo një cire farindjone, a din të te aj, avatari. Shiko, oh, shit. Oj, Lisa, jam loshe. Ajtë edhe kjo është. Kejtë e hungra kaladon të. A din qysh që shto kur Diego është në bazen, ja fut kaladon, shto ftyrës, kejtë. Te, nuk e lojta vishtë dhe dhëmët, për i lojta edhe ftyrën. Edhe flotë. Nice. A dini që unë jam rekord master në zgjidhjen e Rubik's Cube-it. Hajde, kështore unë kam rekordin për mena 4 sekunda gjysve. Hajde, 1, ose 5, 4, 3, 2, 1, fillojmë! Fillojmë ndrejsh! Fillojmë ndrejsh! A fak? O, shka mërë? Ja, mërë, kamërë kaladon, pëstojnë, si lo mërë. Brushën, a shë. A të i lojtë. Ma mërë, brushën, izi, tash brusha jote, shtizi. Lëdhëm tash tizi ti. Kja lojnë në izi. E tash, unë edha pak qenë edhe në lotit, edhe ona kira me lu me letra. Tash, ta provena një trik që shkja qysh dhe me bo loti. Jo loti, shira po dione. Po në qysh di me bo. Ta shira po dione, shqipan loti. Pak ma gjip, sot i këmsu, po mënaj që ta është. Atër pak vici përzina. Atë loti që e banat plushin, ashtë është ajsani. Kështë a pfff. Pak qështë, pak qëfni. Hajt, me s'u më fjell për bëj trikën që mëse këshur një. Që vërës gëllën një kort, apëshin që s'kort, unë nuk e shof, vë që jo shifni. Kështë e trikën që po këtë e kryta për më fjelli syt. Që trikën për bëj, ama së për tërgojsh për bëj se ju vetë për shifni. Da është qështë, përci pak, edhe hajt për bëj në trikën. Qa është përdi. A kërë që ka korta jodhe? Prejta dhe pak. Që kjo, kja korta jodhe? A? Ska? A, shërë një tjetë tash. Që kjo, a ke? A? A? Wow, madhë shtore. A përshabe që ma talen se loti, ha, për në të dini. Jo, falenderoj shumë që keni shikuar këtë video, shpresoj që ka pëlqyer. Nëse ka pëlqyer, bëni like. Edhe sa për giveaway-n, për me fitu giveaway-n, do më dhënë kodin për editimin e filmorës, bëni subscribe, like, komentoni cila video ju ka pëlqyer më shumë ti deri tash, e jam ja. Edhe tani për një javë, do më dhënë video tjetër, kam e postu, kusë kush, kam e fitu giveaway që i bura 4 duhet tash, se 2 merët s'mjaftun. Edhe sa përket videos të fundit që kom postu për Q&A me vlogin tëmë, do më thënë me Oltin, ka qenë se u bo age restricted, edhe nuk mundin me këshur gjithë videon, edhe kom postu edhe një herë. Thashti, nëse e ju e keni po videon, ju kësha lutën që më mbështet mu me këshur edhe një herë videon, se e kom e i katë pjesën edhe nuk është më age restricted, edhe falenderit shumë për mbështetjen sa më të madhe, edhe shihemi në videon tjetër. Peace out. Kom duur lief.
Jo, Ize! O, je, Ize! O, mocën! O, i mocën, ik! O, i no! O, traj po, dy po mazat kamerën, o, trajnë mi des! Kyre, sa fajtor, do këti pa fajshëm. U qatë rrug pijinohet, mo. E piti qumë, shtenë, tarë të të me gjithë në prodhok. Që këti tjetër, pisi tjetër. 50. Ma mure kaladonte, në dhe blushën. 5.